Dhe më pas zoti Ndoja. Zoti Kryetar, proceduralisht ke 2 muaj e gjysmë që je në shkelje të Kushtetutës dhe të Rregullores së Kuvendit. Ka ardhur një kërkesë nga prokuroria. Kjo është deklaratë, nuk është diskutim për procedurë. Është për procedurë. Kjo është deklaratë patetike. Është rendi i ditës. Është rendi i ditës. Të thotë: kur vjen kërkesë nga prokuroria për të arrestuar një anëtar të kabinetit qeveritar, i cili gëzon imunitetin që ka deputeti, ti duhet ta marrësh në shqyrtim menjëherë. Në qoftë se diskutojmë çfarë është menjëherë, mund të jetë logjikisht, nëse bie e shtunë, bie e diela, duhet të presim të hënën, jo 2 muaj e gjysmë, as 3. Në një kohë kur afatin gjithë e gjithë e ke 3 muaj, nëse nuk kthen përgjigje, do të thotë kërkesa ka rënë. Të thuash po mendohem se a mund të ndërhyj apo s'mund të ndërhyj te qeveria, prokuroria dhe drejtësia dhe pastaj do të marr vendim, është një gjë që kjo është nonsens, kjo fyen inteligjencën e shqiptarëve. Ndërhyn që ç'ke me te prokuroria tek gjyqësori, i vë hekurat. E ke me Kushtetutë, e ke me Rregullore të Kuvendit. Nuk ka imunitet anëtari i Këshillit të Ministrave në vetvete, përveçse asaj që Kushtetuta i njeh. Kushtetuta i njeh deputetit. Brenda seancës duhet të vijë këtu dhe të merret vetëm një vendim. Këtë ka detyrë ky Parlament të bëjë. Mos ndoshta prokurori kërkon të persekutojë politikisht zëvendëskryeministren e vendit? Në qoftë se nuk ka prova të kësaj natyre, që po kërkon ta persekutojë politikisht, i jepet leja, i jepet leja t'i vejnë dhe ta marrin atje ku e çojnë. Në çdo shtet normal, çdo qeveri, në momentin kur një prej anëtarëve të kabinetit, i bie qelesha tek prokuroria, në sekond e shkarkon vetë. Thotë shko merru me shko merru me drejtësinë. Këtu tek ne fillojmë dhe futemi, në çështje kushtetuese, marrim shkruajmë budalliqe, goxha jurista marrin shkruajnë budalliqe ke kodi procedurës, ke kodi procedurës penale. A ndërhyn apo s'ndërhyn dot drejtësia, ndërhyn që ç'ke me te i ve hekrat, e ke me kushtetutë. Ti ke vetëm një detyrim, ta marrësh menjëherë këtu të keni kurajon të thoni. Kjo po persekutohet politikisht nga prokuroria, që nga ai moment ai prokuror s'mund të jetë më në detyrë. Dy gjëra ka, doni t'i mbani gjallë dhe Edi Ramën me Belindën kryeministër, duke vazhduar të vjedhin, dhe SPAK-un, veprën e artit që keni bërë në reformën në drejtësi t'i mbani pa prekur, ajo njëri prej tyre do vdesi sot. Për shkak të kësaj kërkese që ka bërë prokuroria, të dyja bashkë nuk mund të jetojnë. Kështu që merrni, sillni në seancë, riktheni kushtetutshmërinë e këtij kuvendi, sillni në seancë dhe keni kurajo t'i thoni jo prokurorisë, që ju e bët, jo ne. A t'i thoni drejtësisë së pavarur që kur nuk do t'i thonit jo? Jo, Belindën nuk e japim. Belinda o muerte. Mos shkruani budalliqe, mos bëni budalliqe. Ju kanë kapur se s'është Ulsiu këtu. Këtë cucën Ulsi ju a kanë kap keq. Me procedurë nuk e shpëton dot. Faleminderit. Fjala e fundit për procedurë zoti Ndoja dhe vijojmë me interpelancën. Jo, keni folur. Fillojmë me interpelancën. Ju doni ta.